Okej, pyetni diçka, o burr, më shtinë me fol se deri sa nxehet na pak, se unë jam si dizel. Deri sa ta quve numrin. Ani, pa marak. Përshëndetje. Një man, ju, o, Floriri mund bjen 1000, 2000 euro nërsi, po kur janë ish tash më ngrit nalt mo, më ko kur qenon. Më ftash, okej, na ftash s'mura vesh, po okej. Alejkum selam. Po, ko më rrit. Po, ko më rrit, djema, veç, muni sa të muni mi ble, bleni. E, Lira dhe gjelat. Shqipe, gjelat, nuk e dia janë 24, se kur s'ka marrë gjela, nëse më për që si gjelash, po ky s'ka gjel, veç pak, e s'pisha. Shife, kjo është një, apo shihet, apo shihni, nuk e di. E për dritës më duket ka njerë. Është 999, ku e ka për s'pisha. Që ja shifni këtë. Nëse e ka 999 dhe do të me testu mirë, a është 999, veç pak, tash, a shifni? 999. Që ta janë, nëse merrni që se janë shumë mirë, janë 31 grami kanë, ose për ndryshe merrni ma mirë, ju bjen që sa, ka 10 gramshe, ka, merhaba, teşekkür, arkadaşlar. Keni edhe kësa sheme 50 gramshe, qefi? Më. Edhe këtu jetë mira. Pra, nëse merrni që sa, kur ju vjen puna me shit, e shit një shumë kollaj. Kurse gjelat që janë 22 më duken, mos gabosha, nuk e di, atëherë nuk mundesh me shit me bërë se gjithmonë e shet pak ma pak, ta blejnë ma pak, tregtar. Çka me bo me këtu, me i blej, vëlla. Teşekkür. 50 gram që është dikun. A, ba, po shpun po më hetë të sene. 7000 euro. 24 shi. Me dhët kë që është mas mirë ti me bli. Me bli 50 gram është pak ma lirë se me i morë 10 gram. Blej një 50 që do 10 që se ata ti kur e shet, e shet krejt, nuk e shet copa copa, ose do me bo tregtimi pos ma të vogla ma mirë. Se njerëz blejnë ma shumë, do me thonë ata që s'kan shumë, i blejnë 5 gram, 10 gram edhe të na, se nëse hin që tash ti e shet 10, 1 gramshi, është 170 euro gati. E, 5 gramshi është 165, 10 gramshi është 160. Do me thonë, sasia më e madhe e arit është pak ma lirë se këto të vogla, se kostot që i bojnë, që i shtypin, e që i certifikojnë, e që e kushtojnë këto, edhe normal që janë ma shtrejtë. Po për juve që s'bënin tregti, ma mirë mi marrë copë, 20 që 50 që 100, sa për, sa, si se keni mundësin, se mi marrë këto të voglat, ose këto të voglat i merrni, këto shemë për dhuratë, ose për me të ngritë çmimin, nëse don dikush për ndaj dhuratë, ka nevojë me ble diçka, shemë edhe pagun ma shtrejt edhe përfiton pak ma shumë. Po ashtu kështu përfiton përmes bursës. Ba blok të na mund është mi ble, edhe në platformë mund është mi ble, edhe të unë mund është mi ble. Qysh dushti, nëse don shkruj privat, le numrin, trego qa po don, të rasëm edhe e bojna ku qysh tek. E merrni me faktur me krejt. Better. Ti që në ke hargjisht, tha diçka qaj, më duket që ofendoj, po e pas ka zhgënjy e dashura. Ti ki tri copa, ani unë ti marrë. Jo, ori 24 s'lajmërohet, se kjo është kapital, është si porja. Kur e ke bu milionerin milionat e por, po si kum bo aleo, po po. Tokeni ka dalë lo, e ki Easy Gold, e, hinkëshyre Easy Gold IO, shife këtë, që ky kështu ku jam, ja, shife linkun, hin këty e she, një token është një euro, ka rrit vlerën. Okej? Po, valla mund është me ble ku dush, Kosovë, Shqipni, sa dush. A kina i dukat prisht lirë. Po, më në blak sa dush. Oj, Shqipe, ve, e nis veç blej ari, mos tanin se po, ko me hyp. Bro, se du. Zbra Blitz. Jemi kjo kam ropa. Se kam qitë moti. Se por veç tahmin e qita. Hajtë më shme ditë çfarë është. Po shqip edhe Zilba edhe aj ka më hyp. Sa është në platformë, një platformë me çmim. O hin këshyre shqipe që ku ki e poshtë në link aty të une, poshtin e she Boss Big Gold, kliko hin mrena dhe e she. Se dallojnë çmimet me gram, so gram të na pastaj ndryshon çmimi. Jo ma çfarë i qatë mi da. Ty bendia zvet çfarë është. Çmimi deri në premten mundet me shku poshtë nalt, amo prej premten anej ka me shku përpjetë. Njerëz, nëse o dikush që ka në argjentari ose që ka në kompani që bën um, propozimet blerjes banesave ose të investime, mundet me bashkëpunu me neve me kompani. Krejt që keni me bo, mundi mu regjistru, e përdorni kompaninë tëne si bazë për me hije në treg ndërkombëtar, edhe përmes nesh mundi mi promovu edhe produktet e juva, kështu që është një sen që kena bo shumë mirë, ka hapësi për çdo kanë, kushdo qoftë që ka kompani që don me bashkëpunu, mirë se vini. Uh, e kam postu dje një video, është me një barcode shihet, që ato e skenoni, hini në web faqe dhe shkruan krejt që duhet me bo, me bo partner. Po, ba blakam. Alo?